والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد. Pasi e falendrem Allahu Gjeleshanu, paqa dhe bekimet e Zotit qofshin për profetin ton, dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me familjen e tij, me shokët e tij dhe me të gjithë besimtarët dhe besimtarët deri në ditën e fundit. Elus Allahu Gjeleshanu na falë dhe na mëshiroj, amin qëllë. Sot me lejnë Allahu Gjeleshanu jemi në mësimin e 5, por jemi në shkakun e 4, ose në pikën e 4, tek gjërat që bien në ndesh, në fjallën La ilaha illallah Muhammedur Resulullah. Pra, neve tham që fjallën La ilaha illallah Muhammedur Resulullah duhet thuhet me zemër, duhet pranohet me shpirt, duhet shprehet me gojë, gjithashtu duhet edhe me vepra. Ka prej vepra ose prej thënieve të cilat, megjithëse ne e themi fjallën La ilaha illallah Muhammedur Resulullah, shahadetin pra, megjithëse i themi me gojë, porse ndonjë thënie ose ndonjë vepër, pa dashur ose me dashje, bie ndesh me këtë fjallë dhe rëzën këtë fjallë, e kjo është shumë, shumë e rëzikme për atë që i thotë vedes musliman. Sot me lejnë Allahu Gjeleshanu dhe tjetë dita e fundit që i kemi mësimin masakshamit, duke qenë se shafrua dhe koha, besoj që do tjetë më përstashme për gjithë nëse atësia shumë herët është normë 6, 6, 5, 6, 10 maksimumit, shu që do tjetë shumë e përstashme edhe për njerëzit që vim të puna kështu, edhe i bëhet e mundur gjithë që të prezentojmë. Edhe mësimi do tjetë për kuj, si që kemi do të 20-25 minuta, sa me përcjell një mesaj edhe një ide të qarë. Por, duke fillu që nga hera tjetër, me lejnë Allahu Gjeleshanu, do tjetë pas namazin të jacis, mësimi jonë, mësimi tejtës, me lejnë Allahu Gjeleshanu. Atëhere, sot shkaku i 4, ose gjyre e 4 që bie në ndesh me fjallën La ilaha illallah dhe që duhet të adim është në qofë se një person beson se udhëzimi i dikujt tjetër është më i plotë se sa udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ose shikon se gjykimi ose ligji me cilin erdhi profeti alaihi sallallahu alaihi wasallam është i mirë, po ka edhe të tjera ligje ose të tjera sisteme të cilat janë të ngjashme. Isoj si çfarë problemi ka? Isoj si gjykimi, si ligji i Allahut, pra feja që sonë profeti sallallahu alaihi wasallam. Si ligjet e tjera, si sistemet e tjera janë njësoj. Edhe këy i mirë, po edhe këy të mira njësoj. Janë të ngjashme. Ose dikush tjetër që thotë se gjykimi i dikujt është më i mirë se gjykimi i profetit alaihi salatu wasalam. Kjo është shumë shumë e rrezikshme. Neve, këto mësime që po marrim janë mësime shumë të bukura siç janë edhe të domosdoshme. E si mos t'jenë të bukra, kur këto kanë të bëjnë drejt për drejt me besimin ose me akiden islame. E në momentin që neve flasim për besimin edhe për akiden islame, dijeni se jemi duke dhënë ushqimin e shpirtit. Ke disa persona, ke i person që s'ha bukë fare, s'ha fare. Imagino, mas i farë kohet, do më thonë, do të dobësohet, do të dobësohet, edhe është i bi imunitetit edhe deri sa, do më thonë, të largohet me kejtë. I vdes trupit. Ke i person tjetër që hapo hapo dhe mbuk thot, e ka ushimin shumë varë, a e i mund jetoj, po nuk e ka hongër ushimin edhe nuk i merë dhe gjitha ato gjërat, pra vrera të ushqyse që dhe të marrë lopin nga ushimin, të ryshës një person që i merë dhe gjitha ushimet me vitamina, me proteinat dhe me vrera të ushqimore dhe gjitha. Po këshu është dhe që është e shpirtin. Kjo se do t'ja është ushqimin e duhur dhe ushqimin më i mirë për shpirtin është besimi i drejt. Është besimi i drejtë edhe besimi i pasër që ne me cilin adhurojmë Allahun Gjeleshanu me majtë gjallë shpirtin. Atëherë, në momentin që të marrësh mësimet e besimit, mësimet e akides, dije se i ke dhënë jetë shpirtit tatë, pra i ke dhënë jetë zemrës tatë. Kur themi La ilaha illallah, nuk ka Zot që me drejtë meritoj adhurimin përveç Allahun Gjeleshanu. Kjo fjalë ka dy kushte. E para është mohimi total. La ilahe, nuk ka asnjë zot që me drejt meritoj adhurimin, dhe kushti i dytë, pra, mohon çdo lloj qenie ose çdo lloj gjëje që të jetë zot, edhe në fund fare pastaj dëshmon vetëm për një, të gjithë tjera të lejohet poshtë edhe dëshmon vetëm për Allahun Xhaleshanu. Këto janë dy kushtet e fjalës La ilahe illallah. Kurse kur themi Muhammedun Rasulullah, që është edhe tema jonë për sot, domethënë që ka të bëjë me pjesën e dytë të shahadetit, atëherë kur ke thonë që Muhamedi është i dërguar i Allahut,
Dhe jo vetëm thjesht Muhamedi është i dërguar i Allahut edhe kaq. Po ke thonë Muhamedi është i dërguar i Allahut sepse ligji i tij, sepse morali i tij, sepse sjellja e tij, sepse feja që solli ai, sistemi që solli ai është më i mirë dhe më i plotë e ty nuk ngjelet vetëm se me shpirt edhe me zemër me e pasuar. Ti thuaj gjithë natën me gjithë ditën Muhamedit Resulullah. Qofse nuk bo veprat e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, qofse nuk pason besimin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, atëherë vaji i kotsa e ke thonë fjalën Muhammedun Resulullah. Kush e zgjodhi Muhammedin alaihi wasallam? E zgjodhi Allah, dhe ishi veta i me qenë profetë dhe në ardhë të mësu fetë një absolutisht, nuk ishte nga zgjedhja e tij kur. Ishte prej Allahut, e zgjodhi Allahu xhaleshanuhu, e përzgjodhi dhe dërgoi profetin. Hajde sot të dalë dikush tu, ose në gjithë botën, me mjetet më sofistikuar, me aparatet më të mira, dalë edhe me të gjitha ato satelitët dhe të ngrejë shumë në anë, edhe të shohë se po vaki kap në një shpallje, kap në një gjokë nga qielli pra nga Allahu xhaleshanuhu. Nuk bëhet me zor kjo. Pra Allahu xhaleshanuhu thotë, unë ti o Muhammed të zgjodha dhe dërgova profet tek njerëzit, prandaj juve duhet ta ndihni se ky është ai që ka zgjedhur Allahu xhaleshanuhu. Çfarë desha me thonë këtë? Desha me thonë që në momentin kur të kuptosh që ti nuk ke punë vetëm me profetin si profet alayhi salatu wasalam, po ke punë me Zotin e profetit, sepse ai nuk flet nga vetja vet. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ai nuk flet nga qefi i vet ose nga dëshira e vet, por se çdo gjë që thotë është shpallje. Atëherë nuk mund thush Muhammedur Rasulullah dhe pastaj thush po ka i ligj që është më i mirë se sa ligji i Allahut ose sa ligji i profetit, ka i gjykim që është më i mirë se gjykimi i profetit alayhis salatu wasalam. Ky është gabim shumë i madh. Vëllezërit e mi, besimi nuk duhet vetëm, nuk duket vetëm në kohën që neve rrim me njëri tjetrin dhe bëjmë muhabet. Vetëm kohën kur dalim ke kafe dhe pi kafe dhe kur kënaqem me njëri tjetrin se tregoj njëri histori, apo tjetri tregoj një ngjarje, apo tjetri mundohet me thonë i buzëqeshje dhe i fjalë tonë. Besimi nuk duket vetëm duke hapur dhe duke pi drekë e darkë. Besimi nuk duket vetëm kur t'japësh selam njërit edhe ta përqafosh. Besimi duket edhe në momente kur neve kemi mos marrveshje me njëri tjetrin. Po të shohësh Kur'anin, fjala e Allahut xhaleshanuhu është nga tre pjesë. Ndahet në tre pjesë. Një e treta e gjithë ajeteve të Kur'anit, siç thonë dietarët e Islamit, janë çështje për besimin pra akidën në Islam. Një e treta janë histori, nga parë tonë historia e Jusufit, historia e Musait, historia e profetit tonë alayhi salatu wassalam, historitë e njerëzve të mençur edhe të dishur që na i dhanë, historitë e popujve të përpashëm që na i dhanë Allahu xhaleshanuhu shembull. Kurse një e treta e të gjithë Kur'anit, e të gjitha ajeteve të Kur'anit janë ligje. Janë ligje. Pra për çilin zbriti Allahu xhaleshanuhu këto ligje? Për cilin i zbriti Allahu xhaleshanuhu këto ligje? I zbriti për tjerë, jo i ka zbrit për ty edhe për mua. I ka zbrit për ty edhe për mua. Pra në rast se ti ke mos marrveshje me dikë, ku do gjykohesh? Hajde gjykohemi ke ligje Allahu xhaleshanuhu. Në momentin që ti nuk zgjedh për të gjykuar ligjin e Allahu xhaleshanuhu, atëherë këtu jeni në rrezik të madh me dëshmin edhe me shahadetin të të. Allahu xhaleshanuhu thotë, e fe hukme lë gjahilijet i e më gun, a më zvalë ato të shirojnë edhe kërkojnë gjykimin e gjahilijetit e periudës para islamet, a janë muslimana për qatë dunë ato? Dunë gjykimin islamet, po dunë gjykimin e gjahilijetit. Pra nëse ka dikush që është besimtar, وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ. Pra të popull që janë besimtarë dhe të lindur, që janë pa pikë dyshimin edhe pa kurfar luhatin besimin Allahu xhaleshanuhu, janë të bindur edhe të vendosur, ku ka ligj edhe gjykim më mirë sa gjykimi Allahu. Pra nëse robi ka hipokrizi, ka dyshime në zemër në Allahu xhaleshanuhu, besimin Islam, fen Islam, atëherë zgjat edhe gjëra tjera përveç ligjit të Allahu xhaleshanuhu. Shih sa bukur thot Zoti në një ajet Kur'anit. Fela wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Kur pasha Zotit tan, betohet Allahu xhaleshanuhu tek vetvetja. Kur pasha Zotin tan,
ato nuk janë kur besimtarë, deri sa në grindit edhe mos marveshje që kanë midis tyre, të caktojnë ty edhe të zgjedhin ty për gjykatës. Pra, profeti alayhis salam gjykote me ligjin e Allahut, nuk gjykote nga vetja vet, nga dëshira vet. Pastaj thot, mos i dini javën gjykimit, mos gjejnë siklet vetveten e tyre, por ta pranojnë me zemër gjerësi, edhe pse ligji mund jetë ose gjykimi mund jetë kundra tyre, sepse dikush ka drejt, dikush nuk ka drejt, por sa ato ta pranojnë me zemër në hapur, uajun se li mund të slima dhe të dorzohet totalisht ndaj gjykimit të Allahut xhaleshanu. A kuptoni juve se çfarë është besimi? Pra në momentin që vjen dikush edhe thot gjykimi i Allahut për këtë çështje është kështu, atëherë mos rri duke u rritur për mrena, po thuaj subhanallahu. Allah i duhet me mështrujë gjykimin të Allahut që lëshatë. Ky ajet ka zbrit sepse ka ndodhë një histori midis sahabëve. Ka qenë Zubejr ibn Awami, që ka qenë njeri i afërt i profetit alayhis salatu wassalam, fisi i tij. Ka qenë edhe dikush tjetër, një prej sahabëve që e kishte tokën ngjitur me Zubejr ibn Awami. Atëherë, shkojmë që të dytek profetit sallallahu alaihi wasallam, sepse kalote via ujit, po kalote ke parcela Zubejr ibn Awamit, kalote aty, pastaj masi ujiste mirë mirë parcela Zubejr ibn Awamit, pastaj shkote ujit e parcela tjetër. E ke parasysh po të ngjitesh pa ujë atëherë e ishte i marrur. Ky personi si duket ishte mundur me zgjedh me Zubejr, i thotë Zubejr subhanallahu, uji kalon nëpërmjet tokës time, thotë, tash unë ta provoj këtë tokë ime ta kaloj ty. Po kështu e ka sjell Allahu, e ke parasysh. Nuk është se unë zgjodha e çova, ta hoqja ty, ta devijova dhe çova ke imja. Kështu ka sjell Allahu. Atëherë e thot, mbaroi punën edhe gjeni si jete pastaj bash. Shkoi te profeti sa më thot, duhet të ritem me dhon. Atëherë e shkoi te profeti sa. I dërguam ja Allahu, siç ka qenë i butë, siç ka qenë i mëshirshëm, në fillim gjeti një zgjidhje që të ishte mirë për të dy. Pra, pa e prek të drejtën, pa e cënuar Zubejr ibn Awamin, mundu që tolerote pak Zubejri, që ti tolerote vllajti, nuk dha gjykimin e prerë. Pra. Atëherë i thotë Zubejri, thot, përdore ti mujin, thot, derisa tu isësh, thot, jo me e te pru, thot, pastaj kaloja vllajta, që tu isi dhe. Pra, gjeti si edhe për tjetër, ndërkohë që ai mund ta pengonte fare, edhe u merrte me drejtën, edhe ishte me drejtën e vet. Në momentin që jemi me gjykimin, ky person i tjetër thot, subhanallahu, thot, majti krahu e djalit hallës vet profetit sallallahu alajhi wasallam. Aty u skuq profeti sa kur e dëgjoi këtë fjalë. U skuq se duke dashur që t'i japi një gjykim që edhe ata mos ta lejnë pa gjë. Pra, mrena tolerancës edhe mrena njerëzores. Pa e prek drejtësinë gjithmonë thon, pa i hyn hakit tjetrit. Edhe prapë se prapë ky ta akuzoi, po subhanallahu. E ke parasysh kur nuk menohen njerëzit ka i herë, Allahu xhaleshanu profetit sallallahu alajhi wasallam i ka besuar shpatjen gjinore, i ka besuar librin gjinor, i ka besuar mesazhin gjinor, i ka besuar Zoti që unë në qiell nuk i besoj njerëzit. Ke parasysh fjalë thotë Robi ka herë kur i prekët interes, pra ne po themi që besimtar tamam musliman me la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah dukesh edhe në qështje kur ceket interesit, jo duke pi vetëm kafe, të bo galat të muhabet me një një tjetërin. A ty duke, se sa i drejt je, kur e drejta nuk është me ty, po është me tjerët, se si të dërzojsh, e si të rrish, si të pranosh vërtetën edhe drejtën, me gjitha jo, nuk është pranë favorit të të. Atëhere, profetis e lëllohu alayhi wasallam, i dha gjykimin tjetër, pastaj që ishte i prerë dhe ishte mrena drejtës, që e izoloj pra këtë personin e dytë, duke i dhënë të drejtën totale Zubejr ibn Awamit. Prandaj Allahu xhaleshanu ka sqaruar bukur Kur'anin famullar duke dashur me tregu që gjykimi duhet të jetë tek feja Allahu xhaleshanu hu e thot sure Nur për ata të cilët nuk e pranojnë gjykimin. Thot wa idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum idha fariqun minhum mu'ridun. Thot edhe ato kur thërriten kërkohen, hajtë, ftohen, që të shkojmë tek Allahu dhe të dërgojmë një tij që neve të gjykohemi për një gjë të caktuar, dëshohesh që një grup prej tyre, pra një pjesë prej tyre, kthejnë shpinën edhe ikin. Kthejnë shpinën edhe ikin. Po mirë, nuk është vetëm kjo, sepse thot wa iyyakum lahumul haqq yatu ilayhi mudhrinin. Qofse kam drejt, ato vinë me vrap, vinë shpejto, se e dim që do fitojnë drejtën tek profeti dhe tek Allahu. Allahu me profetin nuk t'japin kur shtrem, të t'japin drejtën.
Allahu Xhaleshanu thot, a më zvallë zemrat e tyre ka smundje? Apo ato thot, kanë dyshime se më zvallë Allahu dhe i dërgumi ti do t'i hajnë hakun? Pra, do gjykojnë me padrejtësi, kur nuk bova kikjo? Ndërsa në ajetin tjetër thot, innama kana emru al-mu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum qawlan minna an yaqulu sami'na wa ata'na. Me të vërtetë thënia e besimtarëve kur thirrën që gjykohen tek Allahu dhe dërgumi i tij, do të jetë dëgjuar dhe u bindur. Wa ulaika humul muflihun, dhe këto janë ata të cilët janë të shpëtuarit. Këto janë ata të cilët janë të shpëtuarit. Ka një histori këtë që transmetohet, ka qenë një hebre, në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam, nga ato fiset hebrej që ishin në Medinë, edhe një hipokrit. Hipokrit është ai që është dyftysh, shfaqet si besimtar, po faktikisht në qef në zemër mos besimin Zotin e tij. Edhe ranë në konflikt të kontradikt për i çështje. Atëherë çifuti, duke ditë se kishte drejtën, i thotë, hajde thot, shkojmë të gjykohemi tek Muhamedi, tek i dërguami i Zotit. Dërsa ky hipokrit i thotë, jo, thot, me gjithë se u faltën safet e besimtarëve, i thotë, jo, thot, nuk do gjykohemi te Muhamedi, do shkojmë të gjykohemi te ai fallxhori i juaj, kam pasi fallxhor këto. Ibnul Ashraf, i cili u matë si gjykat si mos, si njëri i urtë, po ky çfarë bota hatë rishfetin. Kush do të drejtën jep ti çik më shumë lekë dhe merr të drejtën. Ja sintaj, ishte i Zotit më as bukuru, domethënë me majt kraun e atij pra që i interesonte. Atëherë zgjodhi që të gjykohet jo me ligjin e Allahut, jo me ligjin e profetit alayhis salam, sa komi tjetër. Allahu xhaleshanu u çfarë thotë? Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayhi wa ma unzila min qabli. A shikon, a nuk i ke pa ata të cilët pretendojnë se kanë besuar me atë që ka zbritur ty, pra këtë që u hiqte si besimtar, dhe me atë që ka zbritur përpara teje, me këtë që u hiqte si hebre? Yuriduna an yatahakamu ila taghut. Ata duan thotë edhe po kërkojmë që të gjejmë gjykim tek taghuti. Taghuti është gjithçka që adhurohet përveç Allahut xhaleshan. Ai quajti këtë tjetrin diçka që adhurohet përveç Allahut. Pra, kur kërkon gjykim te dikush tjetër përveç Allahut, është duke kërkuar gjykimin tek diçka që adhurohet përveç Allahut xhaleshan. Atëherë vaji e ke parasysh i qortoi Allahut xhaleshan sepse nuk deshën gjykimin e profetit alayhi salatu wasalam. Dakor, e mësum neve që udhëzimi i profetit sallallahu alajhi wasallam duhet ta dimë që është udhëzimi më i plot. Gjykimi duhet ta marrim tek feja e Allahut. Edhe duhet dim që morali, sjellja e tij, edhe sistemi, edhe feja e tij është më e plotë, nuk ka tjetër. Nuk ka gjash me fare me të. Nuk ka tjetër, se kur thua ka gjash me deri bin, on ndiq këtë rrugë, on ndiq rrugën e profetit jam rregull, jo absolutisht vetëm kjo është rruga. Atëherë këtë mësum. Dakor. Kemi dy besimtar që vinë në kontradikt ose në konflikt ose mos marrveshje me njëri tjetrin. Janë gjona, dashinia e fenë nuk e kemi vetëm për të falur, ne fenë kemi për çdo gjë, ne fenë kemi për ta jetuar. Ç'do bëhet më tepër? Sidomos në një vend siç jemi ne vetëm, ku nuk është se gjykatat janë me sharia ose janë me ligjin e Allahut. Ne jemi besimtar, dakor, ç'do bëj? E para fare do mundohesh që të gjesh zgjidhje me vllajt tanë, që të kacanu, ose a i mëndonë se t'je këtë cënu, të këtë drejta e vetë. Ne nuk pëthemi për i palë qenësa, nuk pëthemi për i fletore, mund bëhet lafë edhe për i qimierë, mund bëhet fjallë edhe për i gjëmë shumë për i shpinë, mund bëhet fjallë edhe për i pyqonë, mund bëhet fjallë edhe për i tokë, pra mund bëhet fjallë për shumë gjona, i vetëm gjona dhe vogle. Atëherë, qanot, qofse nuk e gjeti gjuhën me njëri pjetëri, njona palë, mirë është të lërojt diçka derisa të pizjetja, me mirë mutim. Asë në duke boni asë njëni, asë në rafaj, asë pare tjetër. Atëhere, duhet njëni të thot tjetëri, ajde vlaj, gjenë një gjukatës, një hoqë, gjenë një hoqë, që të në gjukoj, vidis në shumë. Nuk të pëqerë, hoqë filoni, okej, okay, gjeti hoqën, edhe ta gjithë, derisa të bindë të dyja pa e vetë dhe akord për hoqën, që të gjejnë një zgjidhje për një mos marrveshje që kanë. Janë çështje etike, marrin një mënyrë mirë dhe duhet me ditë. Janë çështje të fesë. Dakor, ram dakor për hoxhën. Nëse njëri prej muslimanëve, prej dy palëve, nuk është dakord që të gjykohet tek hoxha, profeti alayhis salatu wasalam thotë, kush të rritet që të gjykohet tek një hoxh, pra te dikush që gjykon me ligjin e Allahut, tek një prej besimtarëve që gjykon me ligjin e Allahut, edhe ai nuk pranon thotë, nuk duket hoxh. Okej, okay, s'do të thotë se ky është shumë i gjatë.
Po mi po këtë tjetër, jo, kjo nuk është i bukur, shëmtut. Po këtë tjetër, jo, asë këtë se kjo i ka shpi në Tiron, nuk i ka shpi në Elbasan. Po mirë po këtë tjetër, deri, o da, po t'i zdash t'i asë një, su mamë. Atëherë e thot, djeni sa i nuk është me drejtë, nuk ka drejtë për të. Se për ndryshe të pranohet të vojnë gjyku. Pra, a i që nuk e qofë që është një. Dakor, qofë se gjykohen, që të dyja dhe të minë dakor, të finanohesh, dijeni sa jo që të vendoset në mezhlis, edhe është e pështetur në argumente, është detyrë, edhe është ligje Allahut të është obligim për të dyja palët që të zbatohet, të pëlqen, apo nuk pëlqen. Në qofë se në nga palë nuk vjenë, dakor, se shkon ke hoxha i gjithë mësidhe, po kur tjetëri, Allah, ka hynë hagë, Allah, ka hynë hagë, më ka morë 30.000 euro, edhe nuk vjenë më gjyku, si i borë, atëherë e vla im do t'i thush, o vla, po të dalë borgjën me ligjën Allah, pra me fejnë Allah. Dije se unë dhe të qoj këtë qështje, shtetë, gjykatë, policinë, prokurorinë, po gjinovit do t'a mashtë jamë, nuk do t'a majë. Sepse unë po të them t'i hajtë e gjykojme e ti nuk do me gjyku. Sepse ka këshu që menojnë se hoxha nuk ka asë policinë, nuk ka asë gjykatë, asë prokurorinë, nuk ka asë burgë, nuk ka asë ushtëria si gjë, dhe s'ka qatë po hoxha, ka edhe këshu. Atëherë në tjilë razë vla im, dhe shkosh në gjukatë, si shtonë djetarë të islamit, dhe gjukohesh. Vetëm me një kusht, se mund të dy gjukatat të t'japi, më shumë se sa të takot. Ti nuk të marrësh vetëm sa të takot, atë që të takot. Islami është i drejtë, mund të të t'japi, më shumë se sa të takot ty, dhe të këtohet pala tjetë, ti do marrësh vetëm hakun të takot, aj sa të takot.